Për herë të parë në Durrës, artistët më të njohur nga 17 vende të ndryshme do të jenë pjesë në eventin e rëndësishëm të arteve pamore bashkohore, Bienalia Ndërkombëtare e Artit Bashkohor. Për thuajse 2 muaj, Durrësi do të kthehet në busullën e arteve pamore botërore përmes këtij evenimenti, ku artistë të njohur do të mbushin pavionet me krijimet e tyre, të cilat kanë në qendër një temë që na tërheq dhe përfshin të gjithëve: inteligjenca artificiale e artmja hibride. Olcen Gripshi, themelues dhe kuratori Bienales, një ndër artistët më inovatorë shqiptar të kohëve të fundit, ka zgjedhur këtë tematikë pikante, e cila më shumë gjatë ka për të zbuluar një univers krijues të pazakontë. Për të reflektuar mbi të tashmen teknologjike dhe se si ky përparim i vrullshëm teknologjik ndikon në gjithë formimin dhe në jetën e njerëzit bashkohor, Gripshi pohon se inteligjenca artificiale, përpos faktit që synon ta shpjerë njerëzimin përpara, rrezikon selbësisht ekzistencën e veçanisë njerëzore, duke i dhënë mundësinë të panjohurës me të ardhmen hibride. Por çfarë vlerë dhe rëndësie ka kjo bienale për artin bashkohor shqiptar? Si e sfidon konceptin ton tradicional të qenies njerëzore inteligjenca artificiale? Si përballet artisti dhe arti bashkohor me përparimin e inteligjencës artificiale? Flas tani në studio me Olcenin. Mirë se vjen. Gënajsi. Mirë se vjen. Të flasim pak për artin, për atë që ka pak ditë që ka nisur në qytetin e Durrësit dhe do të vazhdoj për gjatë gjithë tetorit e mëtej pak edhe nëntorit. Spari më lejo të të falenderoj publikisht për hapësirën e mundësuar, pasi është një ndër aktivitetet më të rëndësishme, jo vetëm për qarkun e Durrësit dhe për qytetin në vetvete, por u mendoj edhe për gjithë Shqipërinë, pasi sikundër dhe ju e thatë pak në hyrje, bën bashkë 17 kombe dhe 40 artistë ndër më të njohurit në nivel ndërkombëtar. Që janë në Durrës. Që janë në Durrës. Punimet e tyre. Durrësi është një ndër qytetet më antike që të Shqipërisë, i dyti për nga rëndësia, qoftë kjo për nga popullata, por qoftë kjo dhe nga ekonomia. Kështu që të sjellësh një bienale të kësaj natyre në lëmin e artit bashkohor, pasi është pjesë e një umbrelle shumë të madhe të artit pamor, është një aktivitet i rëndësishëm për nga përmbajtja, por sigurisht edhe për nga mesazhet që kjo bienale përcjell. Kështu që unë kam vendosur, kemi gati një vit e pak më tepër, që punojmë për të ndërtuar një rrugëtim të përbashkët, pasi unë e kam thënë në mbrëmjen e ceremonisë së përurimit të kësaj bienale, deri në atë moment ishte imja dhe një grupi shumë të ngushtë bashkëpunëtorësh, sigurisht që nga ai moment e tutje është e gjithë shqiptarëve. Kështu që unë uroj që kjo të ketë një jetëgjatësi, një larg pamësi, padyshim për qytetin, pasi nuk është vetëm arti bashkohor dhe arti pamor thelbi i gjithë kësaj pune titanike, do të thoja, por se sa në përmjet këti aktiviteti, qytetit të shëndrohet në një aset kulturor dhe në përmjet kulturës të kemi atë edukimin e duhur që të mos të shohim më monumentet, mos të shohim më pikturë, mos të shohim më artin pamor si një diçka periferike, por si një diçka që vërtet mbush shpirtin dhe pa të tjetër bëhet një pasaport e jashtë zakonshme për gjithë pjesën për te Shqipërisë. Qartë, si që për shumë ne e njojmë shumë mirë e themi Bienalia, për shumë u kudion, Bienalia e Venecias, se mos ta kemi dhe ne një në Durrë, zëmë që të kthehet në tradita, ma kjo është vetëm viti i parë, besoj anë dikja juaj është. Dhe ne po luftojmë të kemi punuar shumë për të patur deri diku gjysmën e rrugës të bërë. Bienale ka shkruar për te çdo pritshmërie, e thash pak më sipër për nga pjesëmarrja, Bienale e bën artistët, dhe sigurisht që artistë të kësaj natyre të tij kalibri si Oliviero Rinaldi, një skulptor i jashtëzakonshëm nga Italia, i cili u vlerësua në fakt me çmimin e karrierës në skulptur, dhe jo vetëm sepse edhe disa artistë të tjerë u vlerësuan me çmimin e karrierës, sigurisht patëm një çmim të madh, si pavioni më i mirë kombëtar në edicionin e parë të kësaj bienale, që ju dha pavionit kombëtar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku Gregory de la Haba dhe Disney, dy artistë të cilët bashkëpunuan me njëri tjetrin, ne po shohim këtu veprën e profesorit të skulpturës, që është profesor Sadik Spahiej, i cili gjithashtu është vlerësuar nga një juri ndërkombëtare, profesorësh, mjeshtrash themi të këtij lëmi artistik, me çmimin e karrierës në skulptur.
kemi patur dhe shumën e karrierës të piktur për Bujar Lucën, i cili tashmë gjithë krimtarinë e tij e bën prej vitesh, tashmë gati 30 vitesh në Paris të Francës. Dhe të gjithë këto emra bëjnë një aur të jashtëzakonshëm për rreth nesh, por për më tepër për të zgjuar disi ndjeshmërinë e qytetit, të komunitetit, mm-hmm. dhe jo më kot në fakt të gjithë bienalen e kemi menduar të shtrirë në të gjithë qytetin. Këto doja të pyesja, domethënë lokacionet, pra është zgjedhur vetëm një vend apo në fakt është i shtrirë në pika të ndryshme të qytetit? Kjo bienale është konceptuar, themi, në ato të bienales së Venecias, por sigurisht në miniatur, pasi mm-hmm. Bienale e Venecias është Bienale e Venecias, është skena më e rëndësishme e artit pamor ndërkombëtar, aty ku vërtet shkëmbehen dhe rrihen mendime rreth artit të sotëm. Një hapësirë që nuk e bredh dot për një ditë, për ta vëzhguar dhe për ta. Absolutisht, por edhe Bienale e Durrësit në gjithashtu nuk mjafton një ditë. E vërtet, me atë modestinë të edicionit të parë, sigurisht që është shtrirë në gjithë qytetin, kam dashur fort dhe kam gumgulur që të jetë në disa institucione, themi, ikonike të qytetit. Mm-hmm. Të cilat? Të cilat janë, atëherë, pavioni kombëtar i Suedis, mirëpritet nga Iksh Vila e Zogut, që për dursakët është një ikon e qytetit dhe një krenari pse jo. Një vend shumë i bukur. Shumë i bukur, ku pejzazhi për rreth saj dhe këndvështrimi është në 360 gradë, dhe në fakt artisti suedez i cili ka instaluar veprën e tij me inteligjencën artificiale, sepse duhet theksuar dhe kjo që tema, gjithë artistët janë ftuar që të interpretojnë inteligjencën artificiale e ardhmë hibride, ky binom, kjo qasje, themi, e në më dyshje apo në të realitetit, ku rrihet e vërteta me falson, estetika e së vërtetës me ato të inteligjencës artificiale, dhe më pas bresim pak më tutje, pra drejt qytetit, mm-hmm. drejt qendrës, kush vet bashkia, e cila mirëpret dy artistët emirënjohur italian, Rosa Mundin dhe Oliviero Rainaldin, që unë e përmonda pak më sipër, dhe është pavioni i Italisë, por në fakt pavioni i Italisë do kam këmbgulur dhe këtu për një aspekt tjetër, meqense kam kaluar 12 vitet e mia më të bukura të jetës studimore, universitare dhe postuniversitare midis Veronës dhe Padovës, mm-hmm. dhe sigurisht kam një lidhje shumë të veçantë me Italinë, shpirtërore, intelektuale. Pjesë e formimit tonë. Formimit ky që un jam sot është fal Italisë. Dhe jo vetëm, pa tjetër, okay. Por dim që universiteti është temja e themra akilit për këdo nga ne, është një investim për jetën dhe ai ka qenë investimi më i mirë për jetën, kështu që fal atyre studimeve dhe ati larkpamësie të asaj shkolle, unë kam rritur sot këtu për të bërë këto gjëra. Sepse ende sot, fatkisisht, në Shqipëri nuk ka ende një diplom, tani po dal pak për te, pra me klapa e thënë kjo, të historianit artit, të kuratorit, pra disa profile që janë shumë të rëndësishme për të bërë aktivitete, po gjithashtu të rëndësishme ndërkombëtare dhe pse jo kombëtare. Thëmë këto në klapa, pa tjetër që në bashki janë dy artist italian dhe më pas janë disa të tjerë, janë gjashtë, pra pavioni dytë më përfajsues për post, sigurisht pavioni shqiptar që ka një numër pak më zgjeruar të artistëve, mm-hmm. dhe emra pa tjetër të rëndësishëm, të artit pamor shqiptar. Pavioni italisë është ndarë midis teatrit të qytetit, midis bashkisë, qendrës kulturore të fëmijëve, sepse qendra kulturore e fëmijëve ishte e thënë kështu nga të gjithë të përfaqësit diplomatike cilat janë partner të kësaj bienalje. Në një moment të caktuar më thanë, shikon, ne kemi menduar që ishte një aktivitet i rëndësishëm dhe ishte përtritur. Po patjetër që është përtritur, por unë kam menduar që aktiviteti të shtrihet në gjithë qytetin, të mbritet komuniteti, pasi një pjesë e mirë nuk kuptojnë ende se çfarë është një bienale. Terminologjia patjetër është italiane, sepse vjen nga Bienale e Venecias. Por e thonë Shqip është një për dy vitshme. Sa do të thosha? Dhe ne këtë kemi si synim. Pra edicioni i dytë do të jetë në 2026-ën dhe urojmë shumë që ai të jetë po aq i suksesshëm dhe diçka patjetër më tepër, sepse tashmë kemi një edicion, kemi një imazh, kemi një estetikë, kemi një përmbajtje. Dhe sigurisht që thon këtë, jemi në bibliotekën e qytetit, aty ku mirëpritet pavioni kombëtar i Kinës me tre artistë, mm-hmm. dhe njëri prej tyre ishte fituesi i çmimit special si artisti më i mirë i Bienales ndërkombëtare të artit të bashkëkohor të Durrësit, i cili vjen me një skulptur vërtet shumë shumë kuptimplot, sepse merr të përditshmen ton e përkthyer në një binom brenda një trupi të qenies njerëzore, ku pjesa e sipërme është me kokën e një rosaku, i cili shikon pa ndërprer telefonin, dhe pjesa tjetër e trupit mbetet ajo e qenies njerëzore. Pra ky binom, themi, shumë interesant, por që është produkt i inteligjencës artificiale. Të gjitha veprat janë të tilla, padyshim që teknikat janë nga më të larmishmet, nga piktura mbi kanavac,
tek instalacioni, tek fotografi artistike, tek video art. Nuk kam dashur në asnjë moment të kufizon artistët, përse sa të mbri dhe të jenë për herë të parë. Pra të gjitha veprat e ekspozohen për herë të parë në këtë bienale. Ka një rëndësi të veçantë kjo gjë, sepse do duhet që të lënë gjurmën e tyre dhe patjetër që të shkojnë në përshtatshmëri për sa i përket pjesës së të temës. Në teatrin e qytetit. Që do dua të flas të pak edhe për temën, por përpara kësaj përfundoje? Jo, në teatrin e qytetit Durrësit është edhe një hapësirë që pret më së shumti pavionet kombëtare, pasi në skenën e teatrit Aleksandër Moisiu dhe këtu vërtet gjej një hapësirë të jashtëzakonshme për të falendëruar Qendrën Kulturore të Durrësit, se ka bërë të mundur që në këtë teatr të bëjmë bashkë disa pavione kombëtare, duke filluar me artistin peruvian, që jo më pak se sa 2 muaj më parë kishte një ekspozitë vetjake në MoMA të New Yorkut dhe ka ardhur krejt, themi, pas një hezitim në Shqipëri, me dëshirën e mirë dhe për të bërë pjesë e kësaj bienale dhe për dhënë kontributin e tij. Pjesëmarrja që besoj juve ju ka gëzuar shumë dhe i ka dhënë një vlerë të shtuar absolutisht. Është pavioni i Republikës Dominikane, është pavioni i Maqedonisë së Veriut, është një artist tjetër italian që profesor pikërisht në këtë hapësirë të Durrësit dhe patjetër që shkojmë më tutje në Pallatin e Sportit me një artiste shqiptare që është Jonida Xherri, e cila ka bërë një instalacion monumental në fasadën e Pallatit Sportit, një ndërtesë ikonike gjithashtu për qytetin, e cila sigurisht përmbajtjen e ka për sportet, por që ja kushojmë këtu në sfond pikërisht këtë instalacion të jashtëzakonshëm. Artistja ka jetuar prej vitesh në Itali dhe vjen ende të krijojë, themi, në Sicili, por që ka bërë një punë të jashtëzakonshme dhe enkas për Bienalen e Durrësit. Zhvendosim më pas tek Muzeu i Dëshmorëve, tek hapësira e bibliotekës për fëmijë, aty është pavioni i Finlandës, një tjetër artist dhe një emër shumë i njohur i artit pamor finlandez, përfaqësues për 3 herë të Finlandës në Bienalen e Venecias dhe këtu vjen me një instalacion të jashtëzakonshëm me disa portrete që ne i pam pak më parë, të cilat të gjitha elementet e mimikës apo tiparet e portretit, ja ku e kemi këtu, nuk janë të shquar, por sigurisht që ka të bëjë përsëri me inteligjencën artificiale dhe me këtë të ardhmen hibride, se ku kjo inteligjencë dhe ky zhvillim teknologjik i përparuar. Na shuan fytyrën, na shuan atë që është unike, është secili prej nesh, paktën në një fjali të parë, siç e kuptoj. Dhe na rikthen përsëri në pikën zero të një njerëzimi pa identitet dhe të një njerëzimi i cili nuk ka dallim në këtë ecuri të vrullshme të inteligjencës artificiale. Nuk ka të bëj fare nga je, cili besim ke, çfarë ngjyre të lëkurës ke, por jemi të gjithë në thonjza sklevër të kësaj të këtij zhvillimi për një motiv, por sigurisht për motive të tjera, patjetër që bën mirë njerëzimit. Po pse quhen domethënë të që kthehemi në sklevër, pra që na sklavëron, po themi inteligjenca artificiale. Pse ishte pikërisht kjo tema e përzgjedhur për atë që do të ishte dhe bienalja e parë në Durrës dhe që ju pretendoni të kthehet në traditë. Por përgjigjen e këtyre pyetjeve të lutem Olsen, do t'ju japim mbas publicitetit, duhet të shkojmë në shkëputje publicitare në pak minutat e mbetura për gjitha këto përgjigje në pjesën e tretë me Olsenin.